Përshëndetje shikues të emisionit No Filth. Jemi edhe sonte bashkë për të sjellë të rejat e fundit nga showbizi. Tajna, Dafina, Muzik, Mirie Broa e Afrona Dika janë vetëm disa prej personazheve për të cilët do të flasim në këtë edicion. E pikërisht me Afronën po e nisim këtë edicion. Çdo gjë rreth saj zgjon vëmendje të madhe dhe gjithçka rreth saj përbën lajm. Një ndodhje dhe me paraqitjet e fundit që pati përmes kanalit të saj të ri në YouTube. Ajo ndjekësit e saj përmes vlogave të ndryshëm, po i mbante informuar rreth përditshmërisë derisa një të tillë realizoi ekskluzivisht për emisionin ton. Por para se ta ndjekim këtë material, u rikujtoi që mund na ndiqni live edhe në kanalet zyrtare të ATV-s, në YouTube dhe Facebook. Shpresoj të jeni të gjithë mirë. Sot do të përgjigjem 10 pyetjeve rreth vlogut tim dhe gjithashtu do të tregoj si janë nis dita ime dhe si përfundon. Ideja ishte shumë spontane, pasi kisha shumë kërkime nga djegësit të mi për të ditur më shumë rreth jetës sime personale. Kështu që dita ime ja nis me një kafe. Tani jam gati për në punë. Kërkesat kanë qenë të ndryshëm, dikush duhet të dië më shumë nga jeta ime personale, dikush nga jeta ime profesionale, dikush për veshje, dikush për beauty e kështu më radh. Tani jam rrugës për në punë. Vlogu ka qenë shumë i mirëpritur, por kam pasur edhe ka kritika, por nëse janë kritika konstruktive, atëherë marr si mësim. Sa po mbrina në punë, më pëlqen sepse është një sfidë e re për mua. Vlerimi si gjithmonë më pokrana çdo aspekt të jetës time dhe këtu ja vlen e njëjta. Sa përfundova me punën, tani do të nisem për në fitness. Një gjë që nuk dua ta ndaj me publikun është jeta ime më private. Një gjë që duhet ta mbaj për vete. Tani sa mbrina në fitness dhe sigurisht që po, e kemi edhe në plan, por ndoshta edhe së shpejti, nuk i di. Më në fund mbrina në shtëpi, mbas një ditë tepër të angazhuar me punë dhe fitness. Ja që mbrina në shtëpi. Unë ëndrat e mia dhe planet e mia gjithmonë i kam realizuar, sepse jam një vajzë që punoj shumë dhe besoj në vetveten dhe mundësitë të mia dhe ju jap si këshill, gjithashtu besoni në vetveten dhe të keni edhe gjithashtu durim në jetë, se gjithmonë durimi shpërblehet. Natën e mirë. Me së No Filth, për më shumë video si kjo, ju ftoj të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube.